Na, e ka kem hapen e kse rrugës se kjo janë bo dyku foma. Një vajtë të djezë e një burë, edhe janë bo 20 aksidente. Unaza Prepa Shkozet po shndrohet një ndër akset rrugore më të rrezikshme në Durrës, për shkak të numrit të lartë aksidenteve që po ndodhin në këtë segment. Teksa kujtojnë episodet e rrezikshme shpesh edhe fatale, banorët thonë se jeta e tyre është në rrezik prej 3 vitesh, që kur rruga u mbyll me barriera betoni. E çunim ka qenë para 2 vjetësh këtu. E ka marrë makina që aty zvar, ishte me biçikletë dhe ka përfunduar aty. Risku i Zotit që shpëtoi me shumë fraktura në kokë, në këmbë. Ta janë 1000 ca banorë këtë që ndonë si të kalojnë në përditë, nuk kanë si të kalojnë në këtu. Të gjithë prindrit me të meri për tjeli fëmi dhe deri sa i mbledhën pas dite, e thonë shqyqyro Zot, na erdhën sot fëmijët. Zgjidhja vetme për të shpëtuar rreziku sipas banorëve është ndërtimi një mbikalimi pranë zonës dhe vënia në funksion e semaforëve. Ne jemi të rrezikuar çdo moment si kalojmë. Sa herë që kalojmë, themi shqyrë që shpëtuam edhe këtë radhë. Ne jemi një katastrofë vërtet. Atyre asnjë gjë nuk ju kushtohet na bëni mbikalim. Kalojmë edhe ne si njerëz. Po shumë për kemi, e kemi për ditë, mëngjes edhe mbasdite këtu punë. Mirë ne po kemi edhe kalamaj që na kalojnë rrugën dy herë në ditë. Të hapet vjen semaforit, vjen një mbikalim. U bën 3 vjet. Që ne kemi shumë të vështirë të kalojmë, po të pak të në ura o samafori. Ajo ure që është aty nuk ja vlen fare. Kërkesat e banorve për lehtësimin e lëvizjes së tyre përmes funksionimit të sinjalistikës dhe ndërtimit të kalimeve kanë qenë të përsëritura, por deri më sot thonë se nuk kanë marrë asnjë zgjidhje. Shkëke bashkia ato se kemi në, bashkia ato të ka rrugorja. Në taksat i fëtëtur si apakujmë, për një taksat bashkia dhe ajo padukim një taksat. Tu ka lehtësime s'ka, gjelbrim s'ka, dhe si s'ka kush latje ma e vdekme, o është latja jojnë.